Nëse hani bukë misri, urgjent duhet ta dëgjoni këtë para se të jetë vonë për ju. Një nga këshillat që buka e bler në dyqan të qëndrojë në frigorifer është që të mbajë freskinë. Misri mban konstant nivelin e kolesterolit pasi ul ndjeshëm nivelin e yndyrës. Ai luan një rol në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është një burim i vërtet i proteinave dhe vitaminave. Në një studim të bërë tek meshkujt të cilët kishin kolesterol të lartë pas një trajtimi me produkte misri, si dhe ushqime të varfër në yndyrë, u arrit në rezultate mjaft të kënaqshme. Misri gjithashtu është një burim i mirë i energjisë sepse përmban vitamina B, të domosdoshme për njeriun. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Në vendin tonë një përdorim të veçantë ka zënë buka e misrit dhe gjithmonë është rekomanduar për njerëzit të cilët vuajnë edhe nga problemet e hipertensionit. Rezultate më të mira jep nëse konsumohet me kos, i cili duket se ka pak yndyrë. Ndonjëherë harrojmë se sa e teprojmë me konsumin e bukës. Njerëzit, të cilët janë intolerant ndaj glutenit ose vuajnë nga sëmundje celiake, por nuk janë të vetëdijshëm për këtë, mund të kenë gjithashtu edhe probleme të shpeshta për shëndetin e tyre. Prandaj është e rëndësishme që shpesh të bëni konsulta me mjekun sa herë që ndjeheni të fryrë. Ata gjithashtu mund të kenë probleme për të shkuar në tualet, sepse zorrat e tyre janë të bllokuara. Mund të mos jeni intolerant ndaj glutenit, por keni një ndjeshmëri të lartë ndaj konsumit të grurit dhe drithrave të tjera. Nuk është e këshillueshme që buka e bler në dyqan të qëndrojë në frigorifer. Molekulat e nisë shtesë në bukë rikristalizohen shumë më shpejt në temperatura të ftohta dhe bëjnë që buka të bajadet më shpejt kur e vendosni në frigorifer. Buka e bler në dyqan duhet të mbahet në një qese plastike të mbyllur me ajër në temperaturën e dhomës dhe jo në frigorifer. Kështu do të arrini të keni edhe një produkt mjaft të mirë ushqyes për ta shtuar vazhdimisht në dietën tuaj. Vlerat e bukës së misrit në organizëm do të jenë vërtet të larta nëse e konsumoni brenda normës dhe e shoqëroni gjithashtu edhe me kos pa yndyrë. Duke ditur rëndësinë e madhe ushqyese, vlerat që do t'i jap buka e misrit shëndetit të njeriut do ta bëjnë atë një nga zgjidhjet më të mira për të shtuar në dietën tuaj. Buka e misrit është krejt e mirë, jo vetëm për shijen e lehtë që ka, por edhe për vlerat e panumërta që do t'i ofrojë shëndetit tuaj. Buka e misrit është një thesar i vërtet për organizmin dhe si e tillë cilësohet si një nga zgjidhjet më të mira ushqyese për të patur në dietën e përgjithshme. Kështu rezultatet që do të merrni nga konsumi i saj në mënyrë të rregullt për dietën tuaj do ta bëjnë atë një nga produktet më të mira për të konsumuar edhe gjatë sezonit të dimrit. Buka e misrit është një produkt i pasur me kalcium, hekur, magnez, gjithashtu me fosfor, kalium, acid folik, vitaminat A, vitaminën B dhe vitaminën B6 dhe B12. Kështu elementet ushqyes që ajo do të ofrojë për shëndetin tuaj do ta kthejë në një aleat të vërtet në mbrojtjen e organizmit në tërësi. Buka e misrit ndihmon edhe në mbajtjen konstante të niveleve të kolesterolit të keq dhe rezultatet që do t'i ofrojë shëndetit të njeriut do ta kthejnë atë në një nga produktet më të mira ushqyese për të konsumuar në mënyrë të rregullt vazhdimisht në dietën tuaj. Ajo është një burim i vërtet i vitaminave dhe proteinave, duke kthyer në një aspekt të vërtet mbrojtjen e shëndetit dhe duke mbajtur gjithashtu larg edhe komplikacionet e tij. Buka e misrit mbetet gjithmonë nga më të kërkuarat. Vërtet buka e misrit është një recetë e njohur tipike shqiptare, por shija e saj ka vite që ma gjeps edhe turistët. Megjithatë, ajo mund të konsumohet e ngrohtë, e thekur me djathë, me shëdhirë, me salcë të freskët, me kos ose me gjizë ose vaj ulliri, dhe mund të përfshihet edhe në gatime nga më të ndryshmet. Kështu përfshirja e bukës së misrit në dietën tuaj do t'i japë rezultate fantastike edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Shumë e përdorur dikur edhe për shkak të mungesës së mundësive, ndërsa sot ajo zgjon nostalgjinë dhe preferencën e shumë personave, duke u cilësuar si një nga zgjidhjet më të mira ushqyese për shumë element ushqyes, të cilat ajo i përmban me shumicë. Buka e misrit është një aleat i çmuar në mbrojtjen e shëndetit dhe si e tillë do t'i japë rezultate fantastike në elementet ushqyes që ajo i mbart me shumicë.
Nëse doni të përfitoni nga konsumi i saj dhe nuk e gjeni as në treg, atëherë mund ta përgatisni vetë në kushte shtëpie, dhe rezultatet që do të merrni nga përgatitja e saj në kushte shtëpie do ta kthejnë atë në një recetë fantastike në mbrojtjen e shëndetit. Përbërësit që u duhen në përgatitjen e kësaj recete janë 1 kg miell misri, 700 ml ujë ngrohtë jo i nxehtë, një lugë gjelle me krip, pak vaj ulliri. Pasi siguroni të gjithë përbërësit, filloni me përgatitjen e kësaj recete. Hidhni miellin e misrit në një enë, kushtoni gjithashtu edhe vajin e ullirit. Pastaj, shtoni ujin dal nga dal dhe kripën, duke e përzierë me një lugë druri dal nga dal derisa të krijohet një masë një trajtshme. Duhet të keni parasysh se uji nuk duhet jetë shumë i nxehtë, preferohet sa ta duroj dora, dhe kështu do të arrini të realizoni një masë fantastike të përgatitjes së saj. Lyeni tepsin me vaj ulliri, ku keni hedhur masën e përgatitur të brumit. E lini në furrë për të paktën 40 minuta në temperaturë 40 gradë, dhe kështu do të arrini të realizoni një gatim fantastik i cili mund të japë rezultate fantastike edhe për shkak të elementëve ushqyes që i mbart me shumicë. Misri shërben edhe për të mbajtur konstant nivelet e kolesterolit në gjak, pasi do të ulë ndjeshëm edhe ndjeshmërinë e nivelit të yndyrnave. Ai luan një rol të mirë edhe në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është gjithashtu një nga elementët më të mirë ushqyes, pasi mund të reduktojë edhe një sër komplikacionesh të shëndetit. Misri gjithashtu është një burim i energjisë sepse përmban nivele të mira të vitaminave B, të domosdoshme për trupin e njeriut. Në vendin tonë një veçanti ka edhe buka e misrit, e cila përgatitet në forma të ndryshme dhe rezultatet që do t'japë shëndetit tuaj do ta kthejnë atë në një nga elementët më të veçantë ushqyes. Ekspertët e cilësojnë bukën e misrit si një nga alternativat më të çmuara në mbajtjen konstante të niveleve të elementëve ushqyes, gjithashtu edhe për të evituar një sër komplikacionesh. Misri është një nga elementët ushqyes më konstant për shkak të vlerave dhe elementëve të cilët ai i përmban me shumicë. Nëse doni të përfshini një bukë të veçantë në dietën tuaj, atëherë sigurisht misri do të jetë alternativa juaj më e çmuar. Misri mban konstant nivelin e kolesterolit në gjak, plus ul ndjeshëm nivelin e yndyrnave. Ai luan një rol në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është një burim i vërtet i proteinave dhe vitaminave. Një studim i bërë tek meshkujt të cilët kishin kolesterol të lartë, u pa se pas trajtimit me produkte të misrit si dhe ushqime të varfra në yndyrë, u arrit në rezultate të kënaqshme në përmirësimin e gjendjes së tyre. Misri gjithashtu është një burim i mirë i energjisë sepse përmban vitamina B të domosdoshme për njeriun dhe përdoret gjithashtu veçanërisht në rritjen e vlerave të trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Misri është një nga elementët ushqyes më të mirë për të shtuar në dietën tuaj. Ai është një burim i energjisë, vitaminave B të domosdoshme për njeriun. Njëherë harroni se sa e vështirë është që të mbani konstant nivelin e yndyrnave në trup, por misri është një aleat i çmuar i mbajtjes së shëndetshme të organizmit tuaj, gjithashtu edhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Njerëzit të cilët janë intolerant ndaj glutenit ose vuajnë nga sëmundje celiake, por nuk janë të vetëdijshëm për këtë, shpesh ndihen të fryrë. Mund të mos jeni intolerant ndaj glutenit, por mund të keni ndjeshmëri të lartë kur konsumoni grur dhe drithra të tjera. Nuk është e këshillueshme që buka e blerë në dyqan të qëndrojë në frigorifer. Molekulat e nisë shtesë mund të rikristalizohen shumë më shpejt dhe të shkaktojnë gjithashtu edhe ndryshime të njëpasnjërshme në strukturën e tyre. Nëse doni të përmirësoni shëndetin tuaj, atëherë buka e misrit mund të cilësohet si një nga aleatët më të çmuar në mbrojtjen e organizmit dhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Buka e misrit është një nga alternativat më të çmuara që mund të shtoni në dietën tuaj, duke ditur edhe elementet ushqyes që kanë në mbrojtjen e organizmit në betejën kundër luhatjeve të problemeve të kolesterolit dhe yndyrnave. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet
ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.